Arsen nuk është e shëndetshme pirja ujit në këmbë. Pejgamberi, paqja Allahut qofë mbi të, na ka porositur që ujin ta pim ulur e jo në këmbë. Sot, shkenca vërteton urtësinë e madhe që qëndron pas kësaj porosie. E vetmja gjë që kemi dëgjuar ndonjëherë në familjen tonë nga të moshuarit është mos e pini ujin në këmbë. Por, pse nuk duhet ta pim ujin në këmbë? Cili është arsyetimi mjekësor dhe fetar? Pejgamberi, paqja Allahut qofë mbi të, na ka porositur se nuk duhet të pim ujin në këmbë. Në pamje të parë, ndoshta e gjithë kjo është e pakuptimt. Por, pasi të mendohet dhe studiohet më mirë, do të shohim se këtë fjalë ka dobi të madhe për shëndetin tonë. Hadithe të shumta na tregojnë për dëmin që e shkakton pirja ujit në këmbë. Nëse njerëzit do ta dinin se çfarë dëmi shkakton lukthit pirja ujit në këmbë, menjëherë do ta vjellnin gjithë atë që e kanë pirë. Hadithi tjetër është: asnjëri prej jush mos ta pin ujin në këmbë, edhe në qoftë se e pin, le të përpiqet ta vjellë. Tani është rradha për shpjegimet shkencore. Pozita e lukthit tek njerëzit ndryshon gjatë pozicionit në këmbë dhe ulur. Nuk është e njëjtë pozita që merr lukthi teksa njeriu është në këmbë dhe kur është ulur. Nëse një njeri e pin ujin në këmbë, atëherë uji shkon direkt në zorrën 12 gishtore. Në anën tjetër, nëse uji pihet ulur, atëherë së pari ai grumbullohet në lukth, përzihet me acidin e lukthit duke ngordhur mikrobet dhe më pas kalon në zorrën 12 gishtore. Pra, pirja e ujit ulur është një mënyrë parandaluese nga disa infeksione. Njerëzit që pin ujë ulur janë të mbrojtur nga shumë sëmundje, ndërsa ata që duke qëndruar në këmbë pin ujë pa kontrolluar janë në rrezik më të madh. Ju lutem klikoni butonin subscribe dhe aktivizojeni zilin për mos të humbur asnjë video tonën.